Pardon, my friend. Pardon, my friend. Yeah. Në Top Radio jemi me Landin, edhe po bëjmë gati të telefonojmë Mirin, Xhikun. Ftes për këtë emër, edhe... Pardon, my friend, është fiksi ju stikë. Ja, Landi. Është shumë i gjetur. Na falni për frengjishën. Tani, ku është Miri? Është Miri në telefon? Hello. Miri, pardon, my friend, po ku je? Si se Miri do na e varë. Na falni për frengjishën, po s'po na e varë për momentin. Miri është shtria ndej me një shezlon pran detit me një koktel, thot djalim koktel, dua koktel. Koktel. Miri, hap telefonin. Gjithsesi, ne e lam tek bashkëpunëtorët, tek njerëzit që ti, i besnik lan ke vite, jetë që punon me ta, po? A ka ndonjë ndryshim? Dhe do ketë në ndryshim në të ardhmen. Pra, keni në plan për të... Shiko, meraku i vetëm është filozofia e Westside-it dhe produktet tona të jenë ato që neve duam. Pra, neve, shqyqyrë zotit, nuk nga ka rëshkit këmba deri tashi, dhe kjo mbetet sfidë, do me thonë, do kalojnë vitet, si do bësh një produkt që ti rezistoj kohës, sepse neve këtë kemi pasur merak gjithë kohës. Pastaj këshu nga këto, kur thot, bajaraku im, dajko, gimi, çdo format, flap, futin ftere qofte, di më thonë. Neve nuk e shohim akoma veten si ky produkt që të bëjmë qofte. Bëjmë një qofte kështu pa form, pa content, pa shije dhe hudha aty. Po, para publikimit të My Ex, cila është kënga? Kënga e fundit ka qenë Lulet Bukra ka Tirana. Lulet Bukra ka Tirana, po. Është gati një vit më parë me atë. Është një vit e pak më parë, po. Po, pse një në vit, Lan? Po jo, koincidoi pra. Kënga me Ex si filozofi ka nisur, neve ishim gati që të shkonim në studio qen tetor. Un kam bërë ca postime për kështu, thjesht jemi në studio pa e tepru, sepse domethënë jam i çik skeptik te kjo gjë, se këtu efekti domino të vjen dhe të kap edhe të le siç ndodhi. Kënga, ne kemi qenë studio qen tetorin e vjetshëm, edhe kënga mendoi që të dilte. Do publikojë më herët, po. Publikojë më herët, jo detyrimisht tash që erdhi vera na. Me Westside-n s'ka funksionuar asnjëherë ashtu që erdhi një këngë vere, të bëjmë një këngë vere, të bëjmë një mega hit, një giga hit, si po duket, sikur tu po bëj një byrek me qepë edhe ti e shoh. Kënga është kë.